Po përsa i përket propozimeve të Partisë Demokratike për ndryshimet kushtetuese dhe gjithashtu vettingun e politikanëve, si e shikoni ju, zoti Cakrani? Shiko, unë ndryshimet kushtetuese në Shqipëri tani janë bërë një mod. Janë bërë mod sepse nuk ka legjislatur që prej vitit 1998, kur është miratuar ligji themeltar i shtetit, që nuk është ndërhyr, pra në çdo legjislatur nuk është ndërhyr një apo dy herë, apo dhe tre herë në ligjin themeltar. Ne kemi bërë kushtetutën e Shqipërisë, e kam thënë dhe vazhdoj të them, si rregullore ndërmarrje. Dhe Kushtetuta e Shqipërisë nuk ka ngelur më asnjë nen, asnjë dispozitë asaj të vitit 1998. Dhe nuk është kushtetuta ajo për të cilën ne partitë politike, grupet e caktuara të interesit e tjera kërkojnë të ndryshojnë sa herë që ka ngërçje dhe ka problematika. Ne nuk mund të ndryhyjmë në kushtetut të thashtë, pak më pashu po ndryshojmë kodin e etikës. Kushtetuta është vëndet europiane perëndimore, po dhe SBA-ja gjithë, kanë ndërtuar kushtetutat shumë, ndoshta edhe shekuj më parë, dhe kanë ndërhyrë në të një apo dy herë. Ne e kemi bërë kushtetutën një leck pa vlerë. Dhe më vjen shumë keq edhe si jurist, edhe si qytetar, edhe që çdo gjë duhet të ndryshojmë në kushtetutën e Shqipërisë. Partia Demokratike për mua ka një gabim. Ka një gabim sepse kërkon të ndryshojmë kushtetutën për gjëra të cilat ajo mundet t'i kishte zgjidhur në momentin e caktuar. Kërkon të ndryshojmë kushtetutën tani për ligje të cilat ajo i bojkotoi në momentin që ato u miratuan. Po flasim për shumë ligje. Dhe kështu që nuk është drejtë që ne të ndryshojmë kushtetutën për çdo problematik. Ne ligjet kur i bëjmë dhe parlamenti ka jurist dhe ka jurist të mirë, duhet t'i parashikoj ligjet. Pra ato ligjet duhet t'i rezistojnë kohës. Jo, nëse do kemi ngërç mbas 2 vjetësh, hajde se ndryshojmë në kushtetut, punë e madhe se ndryshojmë kushtetut. Absolutisht jo, sepse kjo nuk na bën serioz as si jurist, as si shtet dhe as në çdo aspekt nuk na bën serioz. Na bën qesharak. Prandaj them, Për sa i përket pjesës tuaj për vettingun që kërkon Partia Demokratike, unë nuk e shikoj këtë një emergjencë ose nuk e shikoj, e shikoj një gjë që të cilën më duket e pakuptim. Më duket e pakuptim sepse politikanët nuk spakun dhe organe legjislatuese nuk i kanë ndaluar askush që të hetojnë X ose Y politikan për të i verifikuar pasurin apo lidhjet e tia ose pastrimin e produkte dhe vepës penale tjera. Nuk e kanë ndaluar askush asë prokurorin e zakonshme po asë atë speciale që të nisi kryesisht hetime nëse ata kanë dyshime ose ata kanë indicie që X politikan ka bërë korupcion ose ka fsheur pasuri e tjera. Kështu që unë e kam dëgjuar zotin Basha i cili ngulmon me të madhe që të ndërhyjnë të vettingun në politikë. Por nëse kjo do ndodhi, do besoj se është i pari zotin Basha, sepse zotin Basha ka dy procedime penale të pushuara. Po jo të pushuara sepse vepra penale nuk ka ekzistuar, ose vepra penale për arsye të tjera, po i ka pushuar me procedurë. Dhe nëse ato do riaktivizohen, besoj se për zotin Basha do ketë pastim të produkte vepës penale. Dhe kështu që nuk besoj që nuk e dëshiroj që të ndodhi kështu, por nëse një prokuror nesër, i spaku, nisë një procedim penal për zotin, pikërisht për zotin Basha, si do ta justifikoj zotin Basha të gjithë këtë problematikën që ka ai me ligjin? Pra, me dy procedime penale të tia të pushuara. Plus pasaj, mos harrojmë që zoti Basha ka edhe një problem tjetër që ka ndërtuar një pallat mes së detit në Vlorë, që ai ishte një pallat i cili edhe në Vlorë krijoi një problematikë për dokumenta falsifikuara, ishte një pallat i cili nuk u kuptua si ishte marrë ajo pronë në det etj. Pra, nuk më duket një kjo, këto më duken më tepër një arsye, një zhurnaj që të heqim vëmendjen nga problematika që zoti Basha ka me foltoren e zotit Berisha, me shkarkimin që duhet t'i bëjnë etj. Dhe kështu që nuk më duket serioze dhe nuk më duket bindëse si kërkesë kjo e Partisë Demokratike. Në fakt zoti Cakrani, vetë zoti Basha në një ngadaljet e tij publike ka kërkuar që vettingu i politikanëve të nisë
nga vetë ai. Por për të qëndruar pikërisht dhe njëherë te vetingu i politikanëve, Zoti Basha ka kërkuar që ky veting të kryhet nga SPAK. Sipas mendimit tuaj, ai ka kjo prokurori kapacitetet e duhura për ta bërë një gjë të tillë, apo ndoshta kjo prokurori është mbi ngarkuar? Jo, ne punojmë me SPAK-un, kemi lidhjet, kuptimi, kemi na lidh problematika që kemi për çështje me prokurorët e SPAK-ut. Prokurorët e SPAK-ut nuk është se kanë na qëllim. Ata aty ishin, kanë qenë prokuror të krimeve të rënda, edhe vetëm se ndryshuar emri, nuk është se kanë ndonjë ndryshim të madh, edhe natyrisht edhe ligji që kanë disa kompetenca më shumë. Problemi që ndron këtu që prokurorët e SPAK-ut kanë të gjithë të drejtë, kanë të gjithë të drejtat që ja jep ligji, që ata edhe vetë mund të riaktivizojnë përsëri dosjen e Zotit Basha, që cila siç e thash që u mbyll me procedurë në vitin 2009, më të gaboj, për raporte tjera e tjera, por ajo mund të riaktivizohet edhe për pasim të për produkte veprës penale, mund të hetohet, mund të vazhdoj. Kështu që nuk i ndalon askush, sepse në ligjin ton procedural penal është e përcaktuar që edhe me indicie nga policia, apo dhe me indicie vetë nga organi i akuzës, nga prokuroria, ata mund të regjistrojnë një procedim penal, ose mund të kenë një provë të re nëse për Zotin Basha, dhe mund të regjistrojnë, mund të riaktivizojnë dosjen e pushuar të Zotin Basha. Kështu që nuk besoj fare te kjo çështja e vetingut, sepse politik, sepse politikanët shqiptar e kanë pasurinë e tyre në momentin që futen, bën pjesë e parlamentit, ata e deklarojnë pasurinë e tyre në mënyrë periodike. Dhe kjo nuk e ndalon ata të cilët kontrollojnë pasurinë e politikanëve t'i çojnë pranë organit të prokurorisë për të, nëse shikojnë se ata e kanë pasurinë të dyshim, ose ata e shtojnë atë gjatë momentit që kanë marrë postin publik si parlamentar apo bashkiak e tjera e tjera. Thash, kjo është më tepër një tërheqje vëmendje se sa një gjë, më duket na pipa me juridike shumë qesharake. Zoti Cakrani, të falenderoj që ishit me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Falenderit juve.